Ju përshëndes, jemi në emisionin në Box to Box, do të flasim ditën e sot me për pensionet. Në pjesën e parë do të ndalemi sa i takon pensioneve të emigrantëve që jetojnë në Itali. Ndërsa në pjesën e dytë do të diskutojmë mbi domosdoshmërinë e reformimit të skemës aktuale të pensioneve. Dua t'i uroj mirëseardhjen në këtë pjesë të parë zotit Esat Balla, presidenti i shoqatës Diaspora 9119. Zoti Balla, përshëndetje, faleminderit që jeni me ne. Faleminderit për ftesën dhe faleminderit për hapësirën që na krijoni në televizionin tuaj për këtë çështje kaq të rëndësishme për ne emigrantët over 60. Siç janë pensionet, dhe ne në fakt e dim që ka përpjekje prej gati 3 dekadash, që në momentin që kanë shkuar le të themi shqiptarët në Itali, ka përpjekje për njohjen e viteve të punës për ata të cilët jetojnë dhe punojnë në Itali. Por duket që këto përpjekje nuk kanë dhënë asnjë rezultat deri më tani. Ka pas një marrëveshje e cila u firmos korrikun e vitit të shkuar, por ne duam të dim në çfarë pike është kjo marrëveshje për të kuptuar nëse do të kemi shpejt, ashtu siç ne shpresojmë, një njohje apo një unifikim të viteve të punës për ata shqiptarë të cilët jetojnë dhe punojnë në Itali. Duhet precizoj diçka. Nëse përpjekjet do të kishin filluar 30 vjet përpara, sot nuk do të ishin duke folur këtu, po secili do të merrte pensionin. Kjo është e keqja. Në mungesë të një klase politike që nuk ka menduar kur, nuk ka pasur vizionin për të parë emigracionin, na është dashur ne si popull, si qytetar, 4-5 vjet përpara që të merren me këtë punë. Domethënë, më së shumti janë 4-5 vitet të fundit që jemi aktivizuar dhe po merremi ne me këtë punë. Dhe pa nxitjen tonë, besoj se do ishim akoma këtu 30 vjet. Përpjekjet janë edhe pak më të hershme. Ndoshta 3 dekada ishte shumë për t'u thënë, por ishte 3 dekada që ka nisur, le të themi, është ajo periudha e largimeve masive. Edhe ju e thoni mjaft mirë që në atë moment duhej parë domosdoshmëria që ata të cilët u larguan nga vendi të kishin mundësi që vitet e punës që kishin në Shqipëri të mos ju shkonin dëm në një farë mënyre, po njëkohësisht kishte një unifikim apo njohje edhe të periudhës kontributive në shtetin italian, pra kur flasim për Italinë. Po e njëjta situatë është edhe për Greqinë. Tani, në çfarë pike është aktualisht marrëveshja? Si që thate edhe ju, në korrik të vitit kaluar, u bërë një marrëveshje teknike e firmosur nga Qeveria Italiane, me një komision i përbërë nga i kryesuar nga senatore Tomazo Nannicini, i cili është një person shumë aktiv në çështjen e pensioneve tona, edhe u firmosur në korrik në Tiranë, u bërë firma ndërmjet ky qoftë të dy komisione teknike, u firmosën ana teknike. Dhe më njëherë pas kësaj duhet që të vendoseshin, të merreshin firmat nga dy ministrat e jashtëm, ministri i jashtëm shqiptar dhe ministri i jashtëm italian. Por para se të arrinë ke firmat, çdo shtet ka ato itrat e vet burokratik dhe në Itali është penguar, ka shkuar ke Ragjeneria e Shtetit, shkon ke Ministria e Punës etj. Më së fundi të gjitha këto pengesa janë këto kalime burokratike janë kryer, janë përfunduar, tashti ngjelet vetëm firma nga dy ministrat e jashtëm. Njëherë që vendosin dy ministrat e jashtëm firmosin, bëhet ratifikimi në parlamentet përkatëse dhe mas ratifikimit ngjelet vetëm ana burokratike nërmet IMSI-t edhe sigurimi shoqëror të Shqipërisë, si do të bëhen rrugët praktike për marrëveshje. Në një farë mënyrë të detajohen edhe kriteret mbi të cilat do të funksionojë kjo marrëveshje dypalëshe. Është vetëm një firmë që po e mban peng, pra firma e ministrit të jashtëm të Italisë? Vetëm një firmë, firma e ministrit të jashtëm Italisë dhe firma e ministrit të jashtëm shqiptar, sepse Italia vitin e kaluar në financiarën e vetë që bëri për fondet ka caktuar rreth 136 milion euro për shqiptarët, të ndarë në vitin 2023 7.6 milion, 2024 9.8, 10.9, vin duke u rritur deri në 2032-shin. Do të thotë fondet janë llogaritë janë bërë, të gjithë fazat burokratike kanë mbaruar në dy shtetet. Harrova të them këtë që qeveria shqiptare ndryshe nga herë tjera ka bërë dhe një vendim Këshillit të Ministrave, do të thotë e ka miratuar më një herë këtë marrëveshje teknike me Italinë. Kështu që ngjelen vetëm firma, asgjë tjetër nuk mundon.
Ndoshta politika pret momentin. Lobohet le themi për të arritur, për ta finalizuar këtë marrëveshje. Unë e di në një farë mënyrë dhe ne gjithë e dim se sa përpjekje keni bërë qoftë ju si shoqat, por edhe agjencitë të tjera, por edhe përfaqësues, le themi, qoftë nga shoqata, qoftë nga pala shqiptare, le themi. Por në shtetin italian janë kundër apo ka le themi nga ata zëra të cilët lobojnë kundër arritjes dhe finalizimit të kësaj marrëveshje? Nuk e besoj, si mas informacionet... Qoftë edhe nga partit politike? Voteti i mirë është nga të gjithë partit politike, nga gjithë partit. Mardhënet, për fatin tonë të mirë prapa koma, mardhënet me Italinë, si që kemi parë nërmjet dy kryeministë janë të shkëlqyera, kështu që për mendimin tim është thjesht çështje e kohe, pritet momenti i duhur politik se politika dhënë i shfrytëzon të këto momente për të kur të ketë momentin ndoshta, nuk e di. Mendoni që do të ketë një firmë nga ministrat deri në fund të këtij viti apo brenda 6 muajorit të parë të vitit ardhshëm? Nuk e di, ne më së fundi kemi shkruar prapë edhe një letër, i kemi dërguar letër Melonit, i kemi dërguar letër ministrit jashtëm Italisë, kryeministit shqiptar, po mundohemi me gjitha mënyra që të nxisim të dy qeveritë që ta bëjnë sa më shpejt jetën e mundur. Sepse koha është shumë e gjatë për ne, njerëzit po plakën për ditë, shokët tonë po mungojnë, po ikin, po vdesin dhe nuk ka kohë. Janë ndryshme koha e politikës me kohën fizike tonën. Prandaj edhe po nxitemi për me gjitha mënyrat të shpejtojmë. Për ta përshpejtuar le të themi finalizimin e kësaj marrëveshje. Ndërkohë ju përmendët që ka një fond dhe është përcaktuar në buxhetin nga qeveria e Italisë për fondet të cilat do të mbulojnë pikërisht këtë skem për emigrantët shqiptar. Por çfarë ndodh nëse këto fonde nuk përdoren brenda një viti kalendarik? Digjen apo ruhen le të themi për vitin tjetër? Këto fonde ruhen për vitin tjetër dhe do të do të përdoren vitin që vjen. Ndërkohë, ajo që është parë edhe shpesh le të themi si një problem që duhet të adresohet dhe të marrë zgjidhje është edhe vullneti politik që ju e përmendët. Tani përmendët që në Itali nuk ka zëra kundër, le të themi që edhe partitë politike edhe ato në opozitë kanë përqafuar sinizëm dhe janë shprehur kundër. Janë shprehur miratimit të saj. Por në Shqipëri, si e keni parë vullnetin politik pra të palës shqiptare, të ministrive përkatëse, lidhur me këtë çështje. Pra keni vërejtur gatishmëri le të themi nga ana e palës shqiptare për ta përshpejtuar se ne kemi parë që para disa muajsh ka pasur një protestë tek ambasada italiane dhe u kërkua pikërisht që të bëhen hapa të tjerë, hapa para në drejtim të miratimit dhe zbatimit të marrëveshjes. Ju keni parë vullnet nga ana e palës shqiptare? Atëherë siç e thash edhe më parë, pala shqiptare në këto momentet e fundit është e gatshme. Edhe atë protestën, jo pa qëllim, ishte proteste organizuar nga qeveria jonë, diaspora në atë 19 ANP, jo pa qëllim e bëm para ambasadës italiane, për t'i dhënë të kuptuar shtetit italian që ka ngjitur firma tek ju. Ambasadori na premtoi, ministri jashtëm po ashtu, do të thonë vullneti është i mirë, qeveria shqiptare, siç e thash, ka bërë dhe vendimin e këshillit të ministrave, pra nuk mungon vullneti politik edhe nga pala shqiptare. Ndërkohë keni të dhëna ju se sa shqiptarë mbushin moshën e pensionit, pra dalin në pension çdo vit në Itali për të kuptuar edhe efektin qoftë edhe financiar të kësaj skeme. Kjo është një pyetje shumë e vështirë sepse pak persona në Itali e dinë dhe kjo është janë të dhëna që i dim vetëm IMSI në Itali. Edhe ato kanë të dhëna të sigurta, kurse ne jemi një shoqatë vullnetare të përbërë nga njerëz që kemi vetëm vullnetin e mirë. Edhe të dhënat e instati që i pash para ca ditësh, pra nuk japin këto dhëna, nuk jepin në Itali. Jepet numri shqiptarëve, jepet sa të rinj, sa të reja, sa gra, sa vajza, por se sa dalin faktikisht në pension nuk është. Por me siguri që Italia i ka këto dhëna, përderisa ka caktuar fondet të ndara në vite, kaq milion të vit, kaq milion të vit,
Italia me siguri që i ka këto. Ne nuk e kemi. Zoti Balla, ju përmendët që keni dërguar edhe një letër, edhe si shoqat, një letër për kryeministren e Italisë, zonjën Meloni. Keni marrë përgjigje? Qoftë për shqetësimet që keni ngritur her pas here, po edhe në këtë rast? Unë nuk e kuptova. Përmendët pak më parë që keni dërguar një letër tek kryeministra e Italisë. Meloni, lidhur pra keni paraqitur edhe shqetësimet tuaja lidhur me këtë çështje. Keni marrë një përgjigje nga ana e palës italiane? Pra e qeverisë italiane në këtë rast? Në përgjigje sekretaria e Melonit na ka thënë që të punojmë për këtë çështje dhe shpresojmë që ta zgjidhim së shpejti. Kjo ishte përgjigja finale. Pra shprehin vetëm angazhimin që po punohet, por pa dhënë afat le të themi se kur pritet që të finalizohet. Ndërkohë, çfarë parashikohet në marrëveshje, që do të thotë si do të funksionojë marrëveshja nëse arrin që të miratohet dhe të zbatohet? Çfarë duhet të presin emigrantët shqiptar në terma konkret, pra se si do të përfitojnë le të themi nga unifikimi apo njëja e viteve të punës? Këto janë në skema standard që bota ka vite që i ndjek, si Italia, Jugoslavia, që kanë pas pjesë më të madhe të emigrantëve. Në rastin e Shqipërisë, emigrantëve shqiptar do të funksionojë kështu. Shqipëria ka dy kushte për dalë pension. Moshën 65 vjeç edhe 15 vite kontribute. Kurse Italia ka moshën 67 vjet dhe 20 vite kontribute. Pra pragu për të dalë në pension, pragu kontributiv është 20 vite. 20 vite dhe mosha 67 vjet. Do t'i kesh të dyja këto, edhe moshën 67 vjeç edhe 20 vite kontribute. Në Shqipëri, 65 vjeç dhe 15 vite kontribute. 15 vite, po. Ka shqiptar që kanë, morim rastin më të keq, kanë 14 vjet punë në Shqipëri, nga 15 të mundshme, dhe 19 vjet punë në Itali. Në këto kushte, ky shqiptar nuk merë pension asë në Shqipëri dhe asë në Itali, sepse mungon pikrisht marrëveshja. Në qovë se bëhet marrëveshja, pensionistit i njifën si vite pune 33, dhe 19 në Itali dhe 14 në Shqipëri, 33 vite pune, dhe ky dhe në pension edhe në Shqipëri 65 vjeç, dhe në Itali 67 vjeç. Dhe në Shqipëri do të marri pension për 14 vite kontributit që ka bërë, qovë se me 15 vite ka 100.000 dhe të marri 9.000 lek të vjetra pension, dhe në Itali do të marri pension për 19 vite. Që do të marri dy pensione, edhe në Itali, edhe në Shqipëri, për vitet që ka, pra vitet kontributive që ka. Unë të shpjegoj me rastin tim, që është më evident. Unë kam 21 vite pune në Shqipëri, 13 vjetë pune në Itali, dhe 11 vjetë pune në Zvicër. Kam punu në Zvicër vitet të pune, kam dalë pension. Atëherë, mbusha moshën 65 vjeç, mora pension nga Shqipëria, se kam mbi 15 vjet të punë, kam 21 vjet, mora pension nga Shqipëria. Në Zvicër, ku mosha e pensionit është 65, mora edhe një pension nga Zvicër për 11 vjet të punë. Tashti, pas 2 muajsh, kur të mbush moshën 67 vjeç, do marr pension edhe në Itali, edhe pse kam 13 vjet të punë. Pse e përfitoj pensionin? Sepse Italia dhe Zvicra kanë akord, së bashku, dhe ju njëhem vitet e punës në Zvicër. 13 dhe 11, bashkohen 2 vitet, kam 24 vjet, por do të marrë pension për 13 vite pune. Nuk e di kam qenë qartë. E qartë. Ndërko, kjo vlen për ata të cilët dalin rishtazin në pension, që do të thot për ata të cilët dalin në pension në momentin që është miratuar marrëveshja dhe nuk ka letimi fuqi prapa vepruese. Pa tjetër që ka fuqi prapa vepruese. Pra do të shëvej edhe për ata të cilët janë aktualisht në pension që të lidhet pensioni dhe të apërfitojnë për vitet e punës që ka në Itali. Se ka shumë shqiptarë që kanë mushën moshën 67 vjeç, nuk i plotësojnë të kushte, nuk gjenë punë, se në moshë nuk i merë njërin punë, edhe marrin pension ndimë sociale nga shteti. Sa në qovë se arrijet marrëveshja, do t'i iqen ndimë sociale dhe të marrin pensionin e vetë, si në Shqipëri dhe në Itali. Kjo është pozitive, pra fakti që do t'ket edhe fuqi prapa vepruese, le temi.
Ndërkohë keni kërkuar që të ketë edhe aspekte tjera të cilat mund t'i ndihmojnë emigrantët, për shembull, ne dim që pjesa më e madhe për tyre veprojnë edhe punojnë në informalitet, në të zezë. Është ky një problem? Ky është problemi jo vetëm. Ky është një problem i madh si për ata, si për shqiptarët dhe për italianët që punojnë në zezë. Prandaj flitet shumë propaganda shumë që të mos punojnë në zezë sepse moshë pensionit vjen shumë shpejt, edhe ato persone që punojnë në zezë, për fat keq nuk profitojnë asgjë. E qartë. Zoti Balla, nisur nga ajo që ne diskutuam, pra edhe problemet që ka dalë, edhe fakti që ka mbetur vetëm një firmë, qoftë nga ministri jashtëm i Italisë, qoftë edhe nga ana e ministrit të jashtëm të Shqipërisë. Tani, duke parë ju gjithë këtë, le të themi, panoramë aktuale, duke parë gjithë angazhimin që po bëhet, vullnetin e mirë të paktën të shprehur nga palët që janë pro për ta çuar përpara këtë marrëveshje dhe për t'i dhënë dritën jeshile, le të themi, për ta zgjidhur këtë si problematik një herë mirë. Sa mendoni se do duhet të presin emigrantët, pra sa ko gjykoni ju në mendimin tuaj që do të marë finalizimi i kësaj marveshje? He, kjo është pytje, jo e kolajt, por unë jam gjithmonë kundër asaj shprehjes sa do të presin emigrantët. Emigrantët nuk duhet presin, ne duhet gjithmonë të luftojmë, të gatshëm, të protestojmë, të kërkojmë me gjitha mënyrët që kjo marveshje të bëhet sa më shpejt. Sepse burokracia ka rrugët e veta dhe nga eksperienca ime me Zvicrën për shembull, ka zgjat mbi 4 vjet, duke pas parasysh që Zvicra është një shtet me ekonomi të shëndosh, me një shtet ku ka pak shqiptar dhe megjithatë burokracia bëri që të zgjasi 4 vjet. Prandaj ne duhet gjithmonë të luftojmë me gjitha mënyrat që kjo marrëveshje të bëhet sa më shpejt. Sepse po të presim, Italia ka mirë problemet veta, po ashtu edhe Shqipëria. Dhe kur të vi rralla ministrit jashtëm, kur shikoj ministrin jashtëm Italis dhe presidentin Italis dhe Shqipëris, sot janë këtu, nese atje, pasense, ka një agendë shumë të ngjeshur. Që që fiton aji që arrin të nxjerri shqetësimin e vetë në plan të parë. Prandaj edhe ne do të ndihmojmë veten tonë dhe politikën që ta shqetësimi jo të dalit të pluskoj si për. Pa tjetër, Zoti Balla, kjo është para se të jetë një çështje e rëndësishme për shtetin italian, është një çështje e rëndësishme për Shqipërinë dhe për shqiptarët që jetojnë atje, duke pasur që parasysh që komuniteti është gati 800.000 shqiptar të cilët jetojnë në Itali. Edhe për të kuptuar pra që efektet i ka buxheti apo shteti italian, sepse marrveshja është reciproke, që do thotë do të njihen vitet e punës edhe për ata italian të cilët jetojnë në Shqipëri, por ne e dimë që një numër i ulët italianësh jetojnë dhe punojnë në vendin tonë. Për të kuptuar pra që nuk është çështja vetëm e vullnetit politik, pra e vullnetit të palës shqiptare, por edhe ngërçi që ju e përmendët që ka munguar ai vullneti, se po të ishin nisur gjëra 3 dekada më parë, ne nuk do ishim në këtë situatë, por nuk ka pasur duhet thënë interes edhe nga shteti italian për ta zgjidhur këtë si problematik. E gjykoni të tillë? Patjetër, për shkak të atyre kostove të larta financiare. Italia ka marrëveshje me 26 shtete, si ato që janë brenda Komunitetit Evropian dhe ato që janë jashtë Komunitetit Evropian. Pra ekstrakomunitare. Por problemi është që Italia i ka zgjidhur këto punë për emigrantët e vetë, se aty në ato vende ku ka pasur shumë emigrant, i ka zgjidhur me Argentinën, ku ka shumë italian, i ka zgjidhur me këto, gjë që shteti jo nuk e bëri këtë punë. As me Greqinë se ka bërë politika shqiptare gjatë tyre 30 vjetëve, nuk ka menduar për emigrantët. Si për shqiptarët në Itali, si për shqiptarët në Greqi, është bërë marrëveshje me shqiptarët, me Gjermaninë, me Belgjikën, por këtu ku janë dy numër më i madh i emigrantëve, nuk është bërë. Kurse Italia këtë punë ka bërë, përpiqet ta bëjë tashti, sepse italianët kanë filluar së fundmi të vinë në Shqipëri. Prandaj dhe nga politika italiane nuk ka më pengesa për këtë punë. Pra ju gjykoni që një këmbullje më e madhe apo një le të themi një lobim më i madh nga ana e qeverive ndër vite, pra e politikës në Shqipëri, mund ta kishte adresuar këtë çështje vite më parë dhe sot nuk do ishim duke diskutuar pra për njohjen e viteve të punës për emigrantët. Por e rëndësishme është që ne, këtë e them për emigrantët që janë në Greqi, duhet të mblidhemi bashkë, të bëhemi bashkë, jo për partitë, por për veten tonë. Të kërkojmë të drejtat tona në gjitha mënyrët. Të bëjmë bashkë, jo kur shkojmë politikanët shqiptarë në Greqi, por të bëjmë bashkë
të protestojnë para ambasadës greke, para ambasadës shqiptare, para të gjithë institucioneve greke dhe shqiptare që kjo punë të nxitet të marrë dhe me Greqin. Sigurisht, është një marrëveshje e rëndësishme që prek një numër të konsiderueshëm shqiptarësh të cilët kanë zgjedhur që të ndërtojnë jetën e tyre jashtë kufimeve të Shqipërisë. Zoti Balla, unë ju falenderoj, ishte kënaqësi që ishit me ne në emision për të ndarë edhe qëndrimin tuaj dhe të shoqatës lidhur me këtë çështje që sikundër e cilësuat është sensitive. Jo vetëm për faktin që prek një numër të konsiderueshëm emigrantësh, por edhe për impaktin që ka qoftë social, qoftë edhe financiar. Faleminderit edhe një herë tjetër, ishim me presidentin e shoqatës Diaspora 9119 për të diskutuar mbi pensionet e emigrantëve që jetojnë në Itali. Shkojmë një hapësirë publicitare, kthehemi pas pak.